Ky është momenti kur forcat operacionale të policisë së Lezhës vunë në prangë nga dy persona që trafikonin lëndë plase nga Miloti drejt Shkodrës. Agron Manuka, 42 vjeç, banues në Durrës, dhe Imer Losha, 46 vjeç, banues në Dibër, u kapën në aksin e vjetër Milot-Lezhë teksa po dhotonin drejt kryeqendrës së Veriut me një makinë të mbushur me eksploziv. Brenda kësaj çante u gjetën 30 kallëpe C4, një eksploziv i fuqishëm dhe 17 kapsolla detonatore. Ndërsa u gjetën edhe dy aparate celular të lidhura me përcjellës elektrik gati për t'u montuar me mina me telekomand. Policia thotë se kishte marrë informacion në rrugë operative për lëvizjen e eksplozivit në drejtim të Shkodrës, ndaj ka mbajtur personat e dyshuar për disa ditë nën vëzhgim. Mbrëmjen e së martës, kur Manuka dhe Losha u nisën për të dërguar porosin, Blutu bën prit pranë fshatit Pllan dhe i vunë në prangë. Dyshimet janë se eksplozivi C4 do t'u dërgoj grupeve kriminale që veprojnë në qarkun e Shkodrës. Policia nuk jep shumë detaje për shkak se timi vjon për t'u zbuluar pricit e porosisë dhe personave të tjerë që mund të jenë të përfshirë në trafikun e lëndëve plase. Operacionet e policisë së shtetit për gjatë këtij viti kanë treguar lulzim të tregut të zi të armëve dhe municionëve. Nga fillimi i vitit janë sekuestruar rreth 30 mina me telekomandë, në prangë kanë përfunduar mbi 15 persona, kryesisht në Durrës, Lezhë dhe Elbasan. Shpeshherë oficerët e policisë kanë qenë të kamufluar si blerës të tyre, çmimi një bombe me telekomandë shkon deri në 3000 euro.